Ditët e fundit është vënë re fluksi i shtuar vizitash në repartin e pediatrisë në Spitalin Rajonal Korç. Sipas mjekëve, çdo ditë më shumë se 100 fëmijë të moshës 6 deri në 10 vjeç paraqiten për ndihmë mjekësore. Shkak janë bërë virozat e stinës, por edhe COVID-19. Rreth 2 javë të fundit kemi parë një rritje të numrit të rasteve të prezantimit nga shkollat, do të thënë fëmijë që janë nga 8 vjeç e sipër. Gjë që referojnë që shokët e tyre në shkolla ka qenë me të njëjtat simptoma dhe janë izoluar. Praktikisht paraqiten me temperaturë të lartë 39, me shenja të rrufës, me koll të thatë kryesisht, që persiston 2 deri në 3 ditë. Frika i bën që të paraqiten në kushte spitalore. Duke qenë se simptomat janë të gjashme, vetëm testimi i këtyre rasteve bën identifikimin e mundshëm. Mjekët thonë se në 10 vizita të kryera, më shumë se 2 fëmijë rezultojnë të prekur me koronavirus. Mund të bëhen mesatarisht 10 teste të shpejta, përveç çdo rasti që hospitalizohet që kemi në protokollin tonë që i testojmë paraprakisht para se të bashkojmë me fëmijët e tjerë. Na rezultojnë 2 deri në 4 raste ditore që mund ta prezantohen. Për fatin tonë të mirë, kanë qenë raste që janë prezantuar me simptoma të lehta mesatare që janë trajtuar ambulatorisht. Rastet e tjera që janë prezantuar me vështirësinë frymarrë ose me prekje të traktit respirator, siç është bronkopneumonia ose pneumoni, janë transferuar në Tiranë. Si përket gripit ose formave të Covidit, izolimi është i domosdoshëm. Përveç mbajtjes së maskës në ambiente ku për fat të keq janë të mbyllur, siç është rasti konkret i shkollave. Referuar kësaj situate, bluzat e bardha apelojnë prindërit që të marrin kontakte me mjekët e familjes me qëllim shmangjen e fluksit në spital.